Pak për para nisjes drejt malit zi ku Vllaznia do zhvilloj fazën përgatitore, ku qeblut kanë zhvilluar një ndeshje miqësore. Në fakt ka qenë një sfit brenda familje sepse skuadra e Armando Cungut është përballur me ekipin e dytë Vllaznia B. Më shumë se rezultati I rëndësishme për dy ekipet ka qenë për të parë se ku ndodhen pas ditëve të para të stërvitjes. Nga sa mësohet, skuadra e parë e Vllaznisë ka fituar 5-1 përballë ekipit të dytë. Me shumë rivalitet mes ekipeve, ka patur në pjesën e parë e cila është mbyllur në baraspesh 1-1. Të parët që kanë shënuar kanë qenë lojtarët e Vllaznisë. Vrapi ka zhbllokuar rezultatin. Vllaznia B nuk ka qëndruar pasive teksa ka arritur që të barazojë me anë djepaqisë në 1-1. Në pjesën e dytë ekipi I parë ka realizuar edhe 4 gola të tjerë, duke mbyllur kështu 5-1 ndeshjen. Shtopina ka kaluar sërish skuadrën në epërsi përmes një penalltie që e ka kthyer në gol. Mbetej 2 gola ka realizuar Arlin Kalaja dhe një gol mbrojtësi Cicmil në fitoren 5-1 të Vllaznisë ndaj Vllaznia B. Nga sa mësohet, trajneri ku qeblua Armando Cungu ka aktivizuar përveç lojtarëve të formacionit parë dhe gjithë lojtarët e tjerë, duke I dhënë mundësi por edhe duke parë gjendjen e gjithë secilit prej tyre. Pas kësaj miqësoreje, skuadra e Vllaznisë është duke u përgatitur për shkuar në fazën përgatitore që do të jetë në ulqinë të malit të zi. Gjatë përgatitorës në shtetin fshi, pritet që lojtarët e ndryshëm të provohen dhe nëse ndonjë arrin të bindë stafin teknik, atëherë mund firmos me Vllaznin edhe pse mbetet e vështirë për të gjetur lojtar.